Për përmbytjet në Europë, por edhe për çështje të tjera të mjedisit, do të diskutojmë në këtë hapësirë interviste me të ftuarin tim për ditën e sotme, që është zoti Lavdosh Ferruni, ambientalist. Zoti Ferruni, të përshëndes, faleminderit që e gjetë kohën. Okej, faleminderit dhe ju. Besoj edhe ju jeni njohur me pamjet e frikshme, duhet thënë, nga pasojat e motit keq në vendet e ulta dhe në Gjermani. Si shpjegohet diçka e tillë? Shkencëtarët e përshkruanin dukurinë si diçka që ndodhet paktën një herë në 100 vite. Sa është fajtor njeriu në këtë pjesë dhe sa është kjo situatë një ligj i pashmangshëm i natyrës? Është tashmë e vërtetuar shkencërisht që arsyeja kryesore e ndryshimit klimatik tani është antropogjene, është shkaktuar nga njerëzit, nga emetimet e mëdha të CO2-shit në atmosferë. Krijon ngrohjen globale dhe kjo më pas ka gjithë konsekuencat e tjera në kuptimin e intensitetit të rreshjeve, pra më shumë rreshje në kohë më të shkurtër dhe uraganet apo dhe temperaturat e larta në zona, siç ishte rasti i Kanadas, që ishte eksepsion në kuptimin e temperaturave kaq të larta në veri të globit. Pra, tashmë është e pranuar edhe politikisht. Kemi që në 2016 një marrëveshje që e ka firmosur dhe Shqipëria, marrëveshja e Parisit për ndryshimet klimatike, pati një tërheqje nga Trump dhe tani është rifutur dhe Amerika në këtë, pra ka një marrëveshje politike, po nga ana tjetër çështja e reagimit të vendimarrësve në shkallë globale është shumë e dobët në krahasim me atë që realisht duhet bërë. Janë dy kolona kryesore për këtë çështje të ndryshimit klimatike. Është në radhë të parë që është edhe më e rëndësishme, ka të bëjë me zbutjen e këtij efekti, pra duhet paksuar këto emisione, domethënë në mënyrë që mos të ndodhi ajo kufiri apokaliptik ku të rritet temperatura nga 1.2 që është rritur, domethënë që nga koha industriale deri sot të shkojë 2 gradë, parashikojnë shkencëtarët mund të ketë konsekuenca shumë katastrofike për planetin. Dhe ky cak nuk duhet kufizuar, duhet shmangur që të arrihet ky cak i ngrohjes globale. Dhe për këtë ka shumë masa të parashikuara dhe shumë pak zbatohen ato. Për kuriozitet, edhe ne jemi firmëtarë si vend, po nga ana tjetër ndërkohë kemi dhe pamjet nga përmbytjet në botë, regjia mund na ndihmojë dhe me to. Duket si një situatë mjaft e vështirë. Mund të bëhet diçka për parandalimin në maksimum të këtyre situatave? Kjo është e saktë që thoni ju, në kuptimin se, siç po thoshja, pra veç anës që është me efekt afatgjatë, pra të pakson këto emisione në vite, ka dhe themi limite të përcaktuara me deadline, me kohë, dhe në 2050 duhet jetë karboni neutër zero në shkallë globale, kështu me radhë. Por, veç këtyre është dhe ajo që ju përmendit, adoptimi, pra, këto ndodhin dhe çfarë duhet bërë për t'u adoptuar. Dhe në këtë këndvështrim ka shumë për të bërë. Ishte pak kritike edhe për Gjermaninë, ishte, domethënë shkencëtarë po diskutojnë si ka mundësi që mos merren masa parandaluese në kuptimin e lajmërimit që po ndodh një katastrofë e tillë. Dhe përsa kohë në Gjermani mungon një sistem i tillë i alarmit, është një çështje që ka të bëjë pikërisht me adoptim. Pra njerëzimi duhet mësohet që këto do ndodhin, fatkeqësisht, dhe duhet me u përgatit për t'i përballuar. Pra normalisht duhet kishte evakuime shumë më shpejt edhe në Gjermani edhe tjera. Dhe në Shqipëri edhe ne nuk e kemi, po edhe ne kemi rasti përmbytjesh dhe sistemi duhet jetë shumë më efektiv i lajmërimit të evakuimit të njerëzve në këtë kontekst. Kjo është një nga mënyrat e adoptimit, po ka dhe shumë të tjera, se këtu janë me miliarda dollar që po shkojnë dëm, pra ekonomia tronditet fort nga këto, edhe natyrisht reflektohet në mënyrën e jetesës. Këtu pastaj ka shumë elemente, mund të përmend një që është shumë e nevojshme për të
për të ruajtur biodiversitetin, pasurinë gjenetike që është, pra në këtë krizë të madhe duhet ketë alternativa që të përballojnë dhe këtë situatë, pra të përballojnë thatësirën e madhe, të përballojnë rreshtet intensive, dhe për këtë duhet ruajtur ajo pasuri gjenetike që ekziston, veç atyre monokulturave, hibrideve, përcaktuara për prodhimtari maksimale e tjera. Po duhet edhe diçka për survival, për të ekzistuar, edhe duhen ruajtur këto pasuri. Dhe ka pastaj masat të tjera, për shembull ju me të drejtë thatë që vendet e ulta, Hollanda është më pak dëmtuar, ka pasur një sistem më të mirë monitorimit dhe të kontrollit situatës atje. Madje kam dëgjuar, është e vërtetë. Do është ndikuar dhe nga relievi tyre që janë më të gatshëm për këtë gjë. Madje atje ka edhe projekte që shtëpit janë lundruese, pra në raste të tilla, domethënë që ka rritet niveli i detit po rritet niveli i detit për efekt të ngrohjes globale, shtëpiat këtë mundësi të mbjetojnë, të lëndrojnë edhe njerëzit të mbjetojnë. Pra, adoptimi është kolon shumë e rëndësishme, sidomos në rastin e Shqipërisë, që jemi vend që ne kemi pak efekt në çështjen e zbutjes së ndryshimeve klimatike në shkallë globale, të paktën ne duhet të marrim masat në adoptimin ndaj këtyre ndryshimeve në mënyrë urgjente. Gjë që në konceptin tim unë nuk kam dëgjuar nga politika ndonjëherë që të merr masa parandaluese veç rasteve ku emergjenca vepron në situata të caktuara. Pra kur është shumë vonë, nuk ka para përgatitje. Përgatitje, jo vetëm në kontekstin e emergjencave, po edhe në mënyrën, për shembull, ke një periudhë të gjatë thatësire. Tani, prodhimet bujësore janë në nivele më të ulta që nuk sigurojnë dot ushqimin për popullsinë. Çfarë duhet bërë në këto raste? Ka një masë për këtë? Sigurisht që nuk ka. Pra, çështja është shumë komplekse dhe unë kam mendimin që ne në Shqipëri jemi totalisht indiferent në këtë koncept të ndryshimeve klimatike, edhe pse jemi të klasifikuar edhe nga studimet e Bankës Botërore si vend që do të afektohemi nga ndryshimet klimatike më shumë se shumë rajonet e tjera. Pra, rajoni ku përfshihet dhe Shqipëria, në studimet që është bërë, sidomos nga Banka Botërore, vite më përpara, është parashikuar që efekti i këtyre ndryshimeve klimatike në Shqipëri dhe në këtë territorin ku ne jetojmë, do të jenë relativisht të larta. Ndërkohë, sa i përket përmbytjeve në Shqipëri, situata këtu është periodike, pra për shkak të menaxhimit mirë ose të keq të ujrave të hidrocentraleve apo dhe faktorëve të tjerë që mund të parandalojnë përmbytjet, kemi një situatë që përsëritet çdo 5 ose 6 vite. Duhet gjendet një zgjidhje për këtë, për shembull, viktima më e madhe ka qenë Shkodra nga përmbytjet. E vërtetë është tani zgjidhja është në dy sense. E para është një parandalim, pra duhet të ketë një sistem shumë më perfekt në kuptimin e parandalimit të katastrofave të mundshme, se në vetvete hidrocentralet, me qenë se përmendet të rastin e hidrocentraleve, kanë shkallë risku dhe në rastin e Gjermanisë kishte, me sa ndijova, ishte një digë e shkatruar që krijoi goxha probleme në një zonë caktuar, nuk e kam parasysh tani eksakt zonën. Dhe kjo gjë është e domosdoshme që të ketë një sistem shumë më të sofistikuar të parandalimit sa gjë, se impakti, efekti i kësaj nëse ndodh është katastrofik. Nga ana tjetër, për mendimin tim është edhe më e dëmshme dhe fakti që në kaskadën e Drinit, domethënë siç e përmendët ju, përmbytjet më të mëdha janë pikërisht në atë ulë të Sir, janë dy faktorë. E para është që zakonisht përmbytjet janë shkaktari e faktorit mos kontrollit në mënyrë rigoroze shkencore të prurjeve në bazenet e hidrocentraleve dhe shkarkimet e tyre në moment caktuar krijojnë përmbytje. Dhe arsye tjetër është që e përmendët dhe ju pak edhe para se të fillonim emisionin, çështja e erozionit, pra
ne duhet ta shohim këtë në plan afatgjatë, pra kemi bërë një dëm të madh, duhet rehabilituar sistemet të gjithë luginat e lumeve, duhet jenë jo vetëm luginat, po edhe gjithë bazenet e tyre, duhet jenë me një gjelbrim më intensiv, gjë që është më naturale. Ka mekanizma natural mjedisi për të mbrojtur? Sigurisht ky është mekanizmi kryesor, pra ruajtja e sistemit të pyllëzimit të bazeneve, siç kanë qenë, të rehabilitohen ato ku janë dëmtuar, në mënyrë që në një situatë të tillë, pra prurjet dhe efektet do të jetë sigurisht më ngadalësuar, do të ketë një absorbim shumë të madh nga sistemi pyjor për qark këtyre, dhe të hiqet dorë në mënyrë kategorike, domethënë ideja e shpëllëzimit sidomos për gjatë lumenjve, përkundrazi, atje ku është shpëllëzuar duhet të rritet sistemi pyllëzimit në to, që të mbajnë atë ekuilibrin hidrik në gjithë ekosistem. Dhe me qënë se rastin e jemi dhe aktivistë mjedisor dhe ngrejmë dhe kauza, një kauzë që është evidente këto kohët e fundit, është që në lumin e Tiranës, pra do më thënë që gjithashtu ka pasur dhe këtu raste për mbytje të tilla, është një sipërfaqe pylli shumë relativisht e madhe, e dëndur, dhe që mbron një zonë caktuar, dhe aty në mënyrë totalisht ignoruese për rolin, funksionin e madh që ka ky pyll në kuptimin e edhe kësaj që po themi, pra të balancës, të shmangjes e erozionit edhe të padyshim edhe të pastrimit të emetimit të oksigjenit e tjera, nuk merren në konsideratë dhe thuhet që të pritet ai pryll dhe të ndërtohet një thertore, është një rast konkret, një çështje gjyqësore. Dhe meqense ra rasti, për këto çështje, veç vendimeve politike, ka shumë rëndësi në konceptin tim edhe çështjet të trajtuar në sistemin gjyqësor. Se në fundit ai është arbitri. Dhe deri tani arbitri... Ka ndjeshmëri ndaj këtyre çështjeve? Deri tani arbitri, të paktën në Shqipëri që e njohin, por në botësh edhe më ndryshe, e injorojnë totalisht faktorin e mjedisit. Pra, si në rastin e pyllit që mora unë, për shembull, normalisht ka një lloj ndjeshmëri kohët e fundit, por ajo që ka ndodhur deri tani është që ai e injoron totalisht të faktorët mjedisit. Pra, çfarë efekti ka? Ose të marrë një rast tjetër më tipik, edhe me hidrocentralet. Tani, është rasti Zallgjoçaj, edhe ju keni dëgjuar se ka 2 vjet. Pra, është një lum ku shkohet në burim nga kompania, merret ujë, çpohet mali dhe kalon në një lum tjetër. Tani, le ta lidhim pak me situatën, me çështjen klimatike. Pra, ti ke një lum, ke dhe një lum tjetër. Tani, prurjen e këtij lumit e kalon ke ky tjetri. Çfarë do ndodhi me prurjen maksimale në një situatë të tillë që ka rreshje maksimale? Është parashikuar? Nuk është parashikuar. Po gjykata e merr në konsideratë kur është një çështje gjyqësore, siç është ky rasti Zallgjoçaj. Pra intensiteti mund dalë krejtësisht jashtë kontrollit, apo? Absolutisht po. Edhe konsekuencat mund të jenë të jashtëzakonshme. Ne njerëzit e pan tani se ç'a ndodhi në Gjermani. Edhe në Gjermani, që ka sistemet më të avancuara të mbrojtjes, edhe ndodh kjo. Po në Shqipëri, pra, ajo që duhet jap si mesazh në këtë komunikim që po bëjmë është që gjykatat nuk kanë të drejtë të injorojnë ligjin që ka të bëjë me mbrojtjen e mjedisit, ligjin që ka të bëjë me pjesëmarrjen e publikut, me konventën e Aarhusit, që thotë konventa e Aarhusit, edhe ata banorë, edhe një shoqat ka të drejtë për një çështje mjedisore, meqense mjedisi nuk ka gojë që të flasi, ta mbrojë mjedisin. Dhe ky grup që krijon këtë padi në gjykat nuk mund të injorohet, siç ka ndodhur deri tani. Pra, mjedisi është një çështje që nuk i përket një grupi i caktuar politik, një shteti caktuar, është çështje globale politikisht, po edhe çështje humane globale. Pra, deri edhe ke individi, edhe unë si individ duhet mendoj për këtë gjë që ç'a mund të bëj unë që këto ndryshimet klimatike të adoptohen me to dhe mundësisht të kontribuoj që të shmanget emetimi më i madh. Pra, nëse unë kam mundësi të mbjell një pemë, le ta mbjell,
edhe në qoftë se janë miliona njerëz që mbjellin një pemë, atëherë emetohet CO2 më shumë, absorbohet më shumë karbon, edhe realizohet ai qëllimi i madh global. Pra edhe njerëzit, dhe shoqatat, grupet, mediat, gjithë duhet jenë shumë aktiv në këtë çështje për të rikuperuar këtë situatë që mund të bëhet apokaliptike, thonë shkencëtarët, nëse nuk merren masa nga njerëzimi. Dhe duke ditur faktin që politika gjithmonë është frenuese në këtë drejtim, edhe pse ka marrë iniciativa, ka marrë vendime, pastaj në konceptin e thjeshtë ja fut gjumit, njerëzit, qytetarët, shoqëria civile, media duhet të jetë gjithmonë aktive që të mbajnë ndezur këtë zjarr që mund të shpëtoj, të themi, të ardhmen e këtij planeti që është një diamant në këtë kozmos të madh. Ndërkohë, përmendet shumë faktorë që mund të angazhohen në mbrojtje të mjedisit. Si do ta vlerësonit ndjeshmërinë në Shqipëri në raport me këto çështje? Ka mbështetje? Në Shqipëri nuk ka asnjë parti politike të gjelbër në gjithë Europën. Unë ndjes si fatkeqësi këtë, që domethënë të mos ketë një... Domethënë ka një parti të gjelbër ndjes, po është pak a shumë pesh. Ka një parti, po bën një tentativë, një përpjekje për të reaktivizuar, po presioni. Kjo çështje normalisht nuk është një çështje që i përket një partie të gjelbër, pavarësisht se në Gjermani për shembull kemi një parti të fuqishme që është në pushtet të gjelbër, por kjo sot nuk bëhet fjalë për një grupim njerëzish që janë të interesuar për ndryshimet klimatike. Është absolutisht globale dhe është pranuar globalisht tashmë, nuk ka më. Edhe ka pasur disa deri 10 vjet përpara dilema se është antropogjene apo është natyrale, është vetë janë ciklet periodike të planetit e kështu me radhë, por sot është e pranuar nga të gjithë, domethënë edhe politikisht në nivelin politike pose popo dhe shkencore, edhe qytetarët, tashmë edhe qytetarët gjithë e kuptojnë. Kudo që të pyesësh, unë që lëviz shpesh, edhe një farë nuk është më siç ka qenë 30 vjet përpara, 40 vjet përpara, klima ka ndryshuar. Pra, njerëzit e kuptojnë, por mënyra e reagimit është shumë e dobët. Më thënë dhe kjo ka të bëjë drejt për drejt me vendimarrjen, pastaj është vendimarrja që duhet ta nxjisi, edhe padyshim në gjitha rastet unë mendoj që në kohën e sotme me informacionin e madh që është, media ka një rol të jashtëzakonshëm për të ngjizur këtë dialog që nuk ekziston midis qytetarit dhe vendimarrësit. Media mund të nxjisë një dialog të tillë edhe mundet që të përshpejtohet vendimarrja në funksion të strategjisë tashmë globale për të shmangur në mënyrë kategorike rritjen e mëtejshme të ngrohjes globale në planet. Ndërkohë, sa i përket ndëshkimit të krimit mjedisor, mendon se ka patur një punë të mirë në këtë drejtim? Dëgjojmë vazhdimisht për dëmtim të natyrës, por nuk dëgjojmë shpeshherë për persona që dalin përpara përgjegjësive. Absolutisht po. Dhe në çështjen e drejtësisë, unë mendoj që këtu ka një çalim të madh në kuptimin nëse ndodh për shembull një aksident, ka një aktivizim, domethënë të drejtësisë, të avokatisë, të prokurorisë e kështu me radhë, nëse ndodh një katastrofë mjedisore që ka ndoshta jo efekt të menjëhershëm në kuptimin e mirëqenies të njeriut, po në plan afatgjat ka një efekt jashtëzakonisht negativ, pra një vdekje ngadalshme që siguron. Për shembull, marrim një rast konkret çështjen e mbetjeve, që edhe ajo është një temë nxehtë për Shqipërinë. Djegjet që bëhen. Vetëm do të lutesha shkurtimisht për efekt të kohës. Djegjet e mbetjeve që bëhen gjithandej janë shumë të dëmshme. Nuk ka një atak të menjëhershëm që për shembull siç ndodhi me ujin e pishëm në Kosovë, për shembull që ushtruan njerëzit në spital. Digjen mbetjet, nuk shkon njëri në spital, por ai ka marrë një ngacmim që mund të krijojë vdekje në një kohë pak më të gjatë. Dhe kjo injorohet, nuk kuptohet në disa raste, por në shumicën e rasteve injorohet. Pra, ase diçka që s'ndodhi dhe nuk merret në konsiderat. Dhe në këtë kontekst,
duhet për shembull gjithmonë është e lidhur edhe me ndryshimin klimatik, çdo veprim që bëjmë, edhe djegja në vetvete emeton gaz metan, domethënë gaz karbonik, që ndikon aq sa mund të ndikojë edhe në çështje globale. Ndërsa nga ana vendimmarrjes, meqense jemi ke mbetjet, prapë edhe teoria tashmë treguar e dështuar e inceneratorëve që do të djegin mbetje, është edhe në këtë kontekst është e gabuar, veç dëmeve të tjera që ka në kuptimin e shëndetit apo qoftë edhe ekonomik. E qartë, zoti Ferroni, të falenderoj për bisedën. Faleminderit dhe juve. Mirë, shikues nderuar, kemi mbritur në fund të edicionit informativ. Unë ju falenderoj dhe juve për vëmendjen.